le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris, jusqu'au soir, vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. Près de Notre-Dame, parfois couve un drame. Oui, mais à Paname, tout peut arriver. Quelques rayons d'un ciel d'été, l'accordéon d'un marinier, laisse-moi fleurir. Mirë se erdhët në Orkidea, po ka filluar biseda. Do thonë ju, e nisëm me një këngë franceze. Nisëm me një këngë franceze dhe tani do të them një shprehje, të cilën e ka thënë personazhi, figura historike, personaliteti për cilin ne sot do të flasim. Nëse nuk e shkuar në Francë ose nuk e kaluar në Paris, është e kohë që ta quash rrugtimin tënd në këtë jetë ose e kohë që ke ardhur në këtë jetë, janë pak a shumë fjalët e Hasan Tasinit. Personalitet të cilin ne e njohim, mund të them pak ose është folur pak, ose se nuk mund të them as pak, ose njohim vetëm një pjesë të veprimtarisë tij. Nuk dim gjithë rrugtimin e tij filozofik, psikologjik, faktin që ka qenë rektor universiteti, edhe pse në zemër sa mbollur në zemër të sa mbollit të Fatos Orientit, një njerëz me mendime shumë progresiste, figurë e diskutuar, e shumë diskutuar që atëherë, por vlerat e cilit ja për vlerat e cilit ja vlen të flasim jo vetëm në Orkidea, sepse në fakt sot kemi të ftuar një pjesë të grupit të realizimit dokumentarit pikërisht mbi këtë figurë personalitet historik, le të themi. Mirë se erdhët në Orkidea, tani pse raturt? Sepse diskutimet kishin nisur, kishin filluar të flisnin pak a shumë qoftë edhe për prezantime të më parshme të për secilin nga ne. Kam të ftuar në studio zoti Laurent Bica, i cili është konsulent në këtë rast për sa i përket këtij filmi. Zotin Enver Kushi që është skenarist i këtij filmi. Dhe zotin Ibrahim Kasapi, ju në këtë rast jeni regjisor, operator. Jo, unë jam kinast. U kinast në përgjithësi. Na mungon regjisori, cilin e përshëndesim, për motive shëndetësore. Por natyrisht ne mundemi të flasim për mënyrën se si është realizuar, pse ju ka shtyrë kjo figurë dhe pse jo të gjejmë rastin. Dokumentari nuk ka mbaruar, pra është duke u punuar, është në fazën e tij të tretë. Pak a shumë, me sa kuptova, dhe pse jo të gjejmë rastin për të folur për këtë figurë, personalitet historik. Në njerë nuk gjendet fjallë, kur figurat janë shumë të gjëra, janë shumë e uridite, janë të shtrira, ndikimi tyre është shtrirë në shumë fusha të shoqërisë dhe të shkencës, në njerë nuk e gjendë fjallën e stak, një fjallë nuk mundet të ta përmledesh. Mirë se erdhët në Orkidea, ju përgëzoj shumë për punën, ju uroj vazhdimësi të mbarë për dokumentarin që në fillim, dhe ju përgëzoj dhe për faktin që keni gjetur një personalitet të tillë, mbi të cilin, për të cilin do të ndërtoni një dokumentar, ju natyrisht edhe regjisorin dhe gjithë pjesën tjetër të stafit, sekondës të janë dhe filmat e më parshëm, bashkëpunime të uajat më parshme, përsa i përket qështjeve sociale, gjërave, le të themi paksa të haruara, ndoshta, paksa të haruara, sepse dhe këtës ndoshta të kemi drejt të ta themi. Më të anisim duke folur pak për figurën, apo dëshironi të anisim bisetën duke folur për dokumentarin, po ka përshtypin që janë të dyja gjërat bashkë. Në tyrë shëmë besoj, mund janë të dyja bashkë, për mendimin tim. Atere, fëmiria e Hasan Tasinit dhe fëmiria e dokumentarit. Do shta të dyja bashkë. Hasan Tasini është një nga figura qëndrore të rilindjes tonë, por e vetëm të rilindjes tonë, por dhe të rilindjes turke. Nxënësit i mi afërt dhe një kohësisht bashkëpunëtori mi ngushtë, Shemsheddin Sami ose Sami Frashëri ynë, midis të tjerave ka quajtur i lartë ndër të lartët, ndërsa turqit vetë e kanë quajtur Mualelej Kafa, do më thënë koka me madhe e perandorisë e tjera, kur ai u bë rektor Universitetit të Stambollit. Por para se të bëj i tillë, do më thënë dhe të arrinte të këto lartësi, si të moshës, si të pozitës, ashtu edhe të erudicionit të ti, sigurisht, edhe Hasan Tasini ka atë jetën e ti, a i ka lindur në i vënd caktuar, ka lindur pikrisht në Shqipëri, i takon një krajine që është krajina e Çamërisë,
ka lindur në një fshat që tani ndodhet brenda teritorit shqiptar, janë 7 fshatra të Çamërisë, midis tyre është Ninati. Pra është biri Ninatit, afër Konispolit, dhe natyrisht edukimin e para i ka marrë nga Jati, sigurisht që jemi në një kohë tjetër, në rrethana të tjera, dhe zakonisht këta merrin atë, derisa merrin ixhazetin diplomën, kalonin në për... Kaloni në përmësus privat. Këtë punë e ka bërë jati ti fillimisht, Osmani, i cili ishte mësues i fëmijëve të... ka qenë mësues i Mehmet Pashës të Bushatlive, njëkohësisht dhe i fëmijëve të ti. Njëkohësisht ka shërbyer dhe në Berat, dhe duke qenë se ishte në këto lartësi si mësues, natyrisht nuk ishte se si të mos edukonte fëmijën e vetë, të cilin e mori e kishë marrë vete, pas bashkë me familjen. Ndërkohë ai ka bërë medresen e Pandelejmonit në zonën e jugut, kur ai lëvizi pas Beratit, lëvizi në Çamëri në Filat, dhe mbas andaj, pas i kreu këtë, rreth vitit 1842, ky shkon në Stamboll dhe aty kryen medresen e Fatiut, me të cilën e bën disa xhirime. Sfondmi në kthyer nga Stambolli. Edhe ndërkohë këtu, ai ka qenë nxënësimi i mirë dhe kjo shpjegon dhe emrin e tij. Tasin, nga që merte një qmim, ishte për nxënësit, çdo vit, ky e merte vazhdimisht dhe i mbeti emri Tasin, do më thënë i famshëm, i lavdërushëm e tjera, dhe mbas andaj ky bë pasaj dhe si thua emri penës e ti. Në perandori kanë pasur këta figurat e mëdha, për shembull Ismail Qemali ishte quajtur Ismail, në fakt e ka Qemal Vlora, Samiu, Sami Frashi, mori emrin Shemsheddin, që do të thotë diellore këta diun, pra këto janë emrat Mahlas quhet ky turqisht, do të thonë është emri i penës i tij. Tasini ka pasur Tasini, ështëu edhe emri Hasan Tasini. Mirë, po duke qenë profesor, qoftë sa mbaroi u emërua në shkollën që ishte dhe pasaj shërbeu në njësër shkollash para se të shkonte në Paris, të krye qytetit turk dhe këtu, duke shërbyer në këto shkolla, ai mori emrin Hoxh, profesor. Qa? Edhe sot në universitetet turke përdoret emri Hoxh. Jo në kuptimin e klerikut, edhe në atë kuptim përdoret, por normalisht, si që përdorim ne në shkolla tona profesor, jo si titull, përdoret dhe këtu, hoxham, profesori. Dinte, pra, i meriton të gjitha këto vlerat cilat ja dha shoqëria, qoftë edhe si emrin e penës, me qënëse më pëlqen shumë si terminologi dhe faleminderit, sepse do ta përdor, do ta huazoj, do ta përdor emrin e penës, shumë gjuhë huaja, cilat ishin vlerat e tjera që jo dhe aq normale për një student të mirë, pra është më shumë se sa një nxënës i mirë, më shumë se sa një nxën, një person që nxë mirë. E veçanta që ka pasur ky njeri ka qenë pasioni i tij për fushën e shkencave natyrore. Jo se nuk njihte shoqëroret, sigurisht ai u edukua në shkolla, kuptohet, kemi perandori teologjike, teokratike, si thuash, dhe është natyrshme që këtu bëheshin shkenca shoqërore, bëhej filozofia, teologjia, bëhej logjika e tjera e tjera. Por krahas kësaj këtej të rishnin shkenca natyrore. Dhe duke qenë i qartë se një vend i tillë mund të ishte Franca asaj kohe, që jo vetëm atëre, po dhe sot ajo vazhdon të mbetet një qendër e kulturës botërore. Dhe për perandorinë osmane, kur thuaj perëndim, në atë kohë nën kuptoi Franca. Dhe gjithmonë kur çdo e re, si thuash, vinte prej Francës. Dhe natyrisht ky i drejtoi sytë andaj dhe bëri çmos. Pati disa mundësi që të njihet ty në objektivin e kryeministrit të kohës, Reshit Pashës, që ka qenë një nga tre kryeministrat më të mëdhenj, do më thënë Reshit Pasha që ka shpallur reformat e Tanzimatit, dhe pastaj dhe dy të tjerë, Ali dhe Fuat Pashaj, këta emra po i përmend se më vonë do na dalin prapë për Hasan Tasinin, dhe mbi këtë bazë, duke hyrë në objektivin e tij dhe duke para aftësit e ti, ky, do më thënë, e propozoj midis atyri që duhet shkoni në Francë. Mirë po, në atë ko, perandoria Osmane, për nevojët e saj, dërgon të student të ndryshëm. Ka një libër tërë të një autori turk, Abdurrahman Kyçyk, që të regon këta që shkonin, dhe ky bashkë me një shokun e ti, që u bë më vonë dhe shokin a imit, Selim Sabit, shkuan, po në qofë se Hasan Tasini, kur shkojnë në Paris, ishte 26-27 vjetë, shoku i tij që 27 vjeç. Tani për këta duhej një status i dyfishtë, se këta nuk e kishin moshën e studentit. Atëherë këta u ngarkuan me detyra të caktuara. Për shembull, në atë kohë qeveria osmane çeli një shkollë për fëmijët e elitës osmane që studionin në Paris, por kjo ishte shkollë osmane, njëkohësisht
vinin dhe profesor dhe akademik francez jepnin, quaj Mektebi Osmani, Shkolla Osmane, dhe këtu, këta u emruan të dy mësues, pedagogë, do më thënë dhe Asan Tasini dhe Selim Sabiti, dhe ndërkohë këta ndiqnin shkollën. Pra Asan Tasini në shtënë që kanë denjur 12 vjetë radhazi, jo. Ai 4 vjetët e parë, 5 vjetët e parë, bëri shkollimin, dhe ndërkohë mëson të frengjishten, dhe krasë kësaj, ai ndiqte leksionet në Collège de France, një nga kolegjet më prestigjioze dhe sot e kësaj dite, elita franceze që onë fëmijit e vetë, dhe nërkohë në Sorbonë. Kanë ndjekur dy fakultete, një për shkencat natyrore dhe një për shkencat shoqërore, në mënyrë të veçantë psikologjinë që ishte shkencë relativisht e re. Në pas të shkruante edhe libër për psikologjinë, astrologjinë, i dhënë i lidhur, po do të kalojmë. Do flasim më vonë. Do të flasim edhe më vonë duke vazhduar jetën e tij. Që do thotë Franca ka ndikuar shumë, që do thotë perëndimi ndikon shumë në vazhdimsinë e mbrojtjes e qenit e punës që ka bërë ai, edhe ndoshta edhe të ndryrimit të aparat ku ka qenë shumë progresiste, është periudha ku luftojnë ndrim edhe sot në fakt orientimi ai pati edhe një detyrë tjetër ekstra. U cakt, do më thënë, a ishte planifikuar si rektor e universitetit, dhe ati u ngarkua detyra që të shikonte tërë sistemi francez, që pas taj të ishte i pregatitur për këtë gjë. Dhe është interesante, dhe këto i them prerë të parë këtu, a i ka pasur bashkëpunim të mirë me ministrin e Francës të asaj kohë, Viktor Dury. Dhe në sajtë të këti bashkëpunimi, edhe me ambasadorin francez që ishte në Stambol dhe tjera, dhe ata Osman në Paris, në vona ju bë figura e dytë, pas ambasadorit, pikërisht, a i arriti, do më thënë, të realizoj objektivat që kishë ngarkuar qeveria Osmane, dhe inkosisht objektivat që kishte vetë si person për të zjeruar horizontin e ti në fushën e shkencave natyrore. Dhe shkëm të këtë dokumentari. Pra, fëmiria e ti, deri në fakt më shumë se sa fëmiria, ne të njësim nga fëmiria e dokumentari, si lindi ideja, e di që është një, është pa klishe si lindi ideja, por është momenti me rëndësishëm për para se të filloj një punë. Pa dyshim, juve e thadhe dhe në fillim dhe profesori i cili është nga njohësit më të mirë të Asan Tasinit në Shqipëri, unë e them shpesh që Laurenti ka kushtuar jetën veprës dhe jetës Asan Tasinit, dhe ndoshta ka qenë vepra Laurenti që më ka ngacmuar një ngacmim. E dyta, ngacmimi dytë është ka të bëjë me ato figurat më dha që ka Shqipëria. Unë dikun i shkrimet e mi e quaj ëngjë mbrojtjes të shqiptarve. Shekull 11, kanë zjerë disa ëngjë mbrojtjes të shqiptarve dhe mes tyre mëj madhë është në infrashëri. Unë quat krye ëngjëll mbrojtje i shqiptarve. Sepse në momente shumë kritike për Shqiprin, larkë në Stambol, larkë Shqipëris, ata dole në mbrojtje të Shqipëris, identitetit tonë, filluan të shkrujnë gjuhën Shqipe, e tjere tjere. Një nga këta është Asan Tasini. Asan Tasini është një didosido. Profesori shpalosi bukur dhe mirë jetën e ti. Gjithmonë nga ngacmuar figurat të tila të mëdha. Diku kam lexuar që këto personalitete janë si male të mëdha, por që nuk duken duke qëndruar në rrethë të tyre, duke largosh pak, ta shikosh, dhe nga largësia duket më i madh mali. Nga largësia duket më i madh Asan Tasini. Ne si ekip që jemi këtu, ishim në Stambol, dhe jemi këthyrë para disa ditët ka Stambol. Më beso, Ema, kemi udhëtuar me avion dhe gjatë udhëtimit edhe nga Tirana në Stambol, po dhe gjatë kthimit, veçmas gjatë kthimit, nuk e di pse më zhduku figura Asan Tasinit më shumë qellore se sa toksore. Kështë djesia që ju jetë gjatë kthimit? Jo, është fjala, sepse Asan Tasini, tha dhe profesorit, ta shpalosin më tej, Asan Tasini është nga ta personalitete që është marrë me fushat e ndryshme të shkencës, natyres, astronomis, shkencëve të natyres, është një personalitet poliedrik, është dhe poet, do të them, është dhe poet. Nga poetet, unë do të lezoj sa vajtë e ti të manit me thelsin e mendimit e tia. Cili ka qenë nga smim pyët e tju? Ky projekt, skenari, u praqit si vjetë, këtë vit në bordin e Qendrës Kombëtare të Filmit. Dhe është miratuar në kuadrin e filmave që do të realizoj 100 vjetorin e pavarësisë. Dhe është fatë që imazhi, filmi, i kushtohet një figure kaq të madhe, si që është Asan Tasini. Dhe është fatë për mua që realizimin e këti filmi e merë një nga regjizorët më të mirë të filmi dokumentar që është kujtim tjone. Për mua është bashkëpunimi dytë mas filmit Andra Qamëris, një film që është mirë pritur, jashtë zakonisht mirë, Shqipëri dhe jashtë Shqipëris. Kujtim tjone është autori 10 skenarve dhe 10
regjive të filmit dokumentar dhe si duket kujtimi gjeti personin tim që të shkruaja për Asanta Fjenit. Por ka diçka misterioze në atë që quhet krimtari. Ngjizjet krimtarisë. Më lejo të kthehem pak 20 sa vite më parë kur unë rrugtoja për të parë në Turqi. Dhe po ktheheshim nga Ankaraja në Stamboll dhe fjetemi në Stamboll. Mbaj mend ishte maj, maj vitin 1991. Isha me poetin Dos Papleka, poshtetistin, për e parë prekja Stambollin, një qytet gigant. Është nga qytetet më të bukura, për mendimin tim, të botës, sepse aty ka shtrezime të ndryshme të kulturave. Në çdo hap që të hedh Stamboll, prek kulturën e lashtësisë, kulturën bizantine, kulturën moderne, veç pas kulturën otomane që është e jashtëzakonshme. Është një kulturë e rrallë dhe veçantë. Më beso, në qytet të zhurmshëm, të madh, ishte muzikë, filloi të binte dhe një shi dhe bepas ndoci vuri re që un fillova heshta, nuk flisja më. Më tha, çka ke? Jo ndos, po kujtohet një varg i jashtëzakonshëm i nën frashit, o Asanta Sini, o trëndafil qiellor. Është një legji e nën frashit dhe bepas si të vjen nganjëherë në tru, më vjen më erdhi pikërisht në Stamboll dhe s'mund vin, mund ndodhte ndryshe, sepse në Stamboll kishte jetuar Naimi, në Stamboll kishte jetuar një pleadë e tërë në lindës, atë që u quhej të ëngjëjt mbrojtës shqiptarëve, në Stamboll kishte jetuar dhe dhënë kontributin e madh të gjithë, edhe Asanta Sini. Këtu ndoshta ka filluar ngasmimi i parë për këtë. Pa ndërgjeshmi. Padyshim, padyshim. Dhe erdhi momenti që unë shkova skenari, skenari titullohet Asanta Sini Deti i Diturive. Kam gjetur metaforë det i diturive, sepse Asanta Sini është mal sa të është det, sa të është dhe qiell. Dhe skenari është konceptuar në 7 pjesë, ka një prolog dhe një epilog dhe është konceptuar si një libër i madh. Dhe çdo faqe libri shpalos një pjesë të jetës së Asanta Sinit. Ta zëm, fillon me fëmirinë e tij, me shkollimin e tij, vazhdon pastaj me kapitullin e dytë, hapet faqja e dytë e librit, faqja e tretë, faqja e katërt, faqja e pestë. Dhe e rëndësishme është që skenari letrar do t'jap në imazhet që do të realizohet dhe Ibrahimi ka gjeruar në Stamboll, regjizori padyshim do të jetë ai, është dirigenti kryesor që do të bëj të gjitha këto, do të japi pikërisht botën e madhe të Asanta Sinit. Dhe në skenar unë jam përpjekur të shpalos Asanta Sin hap pas hapi. Por Asanta Sini si personalitet të madh të shkencës, që profesori tha, Asanta Sini si personalitet të madh të adetarizmit dhe komtarizmit, dhe Asanta Sinin që pak e njohin si poet. Vërtet pak e njohin dhe unë më lejo të lexoj, do se nuk kam aftësi për të lexuar, se ju jeni aktore, një poezi të tjerë të tij që quhet Tabela e Astronomisë. Tabela astronomike. Disa vajze janë të shkëlqyera. Unë kam marrë letësi dhe më duken të shkëlqyera vërtet dhe nuk e di pse nuk jihet kaq shumë si poet kënjeri. Asanta Sini. Sa gjëra janë në mungesë në shoqërinë tonë. Është e çuditshme vërtet, e bukur doli piktura e kupolës plot me ulësi. Dëgjo të ta shpjegoj shkurtimisht se sa të habit ky libër i lart arti. Pra quhen kupolën si libër arti. Yjet të panumërt mbështjell kjo galaktik. Çdo yll i qiellit të lart është si një diell më vete. Kashta e kumtrit është si një lëm brenda gjithësisë. Yjet janë kokra, dridhi. Ata e përbëjnë këto kokra xhevahiri. Sa planet vërtiten përreth çdo dielli. Çdo diell që rrin në qendrën e vet shpërndan dritë e zjarrit. Gjatësit pa kufishme janë fletet e libit të gjithësis. Shekuit e panjohër janë reshtat e njajve të kohës. Shkruar janë në të zgjahu në fqeor të natyres. Do qenje në bot është fjalë koptiplote e trupzuar. Ose, është një poezi tjetër shumë moderne. Po, ne do flasim për Asanta Sini. Po, për Asanta Sini. Janë poezit Asanta Sini. Ja, mundemi ta shikojmë pak më vonë në pjesën tjetër bisedës, poezinë e dytë, sepse dua të pyes se si ju u bët pjesë e këtij projekti, të vazhdojmë flasim për jetën, edhe ndoshta pse jo ta mbyllim bisedën me një të bëjmë pak regjinë e këtij paneli, ta mbyllim me poezinë, me poezinë e fundit. Si u bët pjesë e këtij projekti, i përshtytje tuaja duke u kthyer nga Stambolli? Ky tip ka një pjesë përpara se të bëhesh edhe të fitonte në qendër, është xhiru diçka, duke shfrytzuar një film dokumentar për futbollistin e madh shqiptar, mbretin e fushës, Panel Pano. Shkum për të bërë një intervjistë atje dhe bëm disa pamje në Stamboll shumë të bukura. Kolegjin turku kishte studiuar o gjatasi. Dhe si përfundim, me që kisha qenë atë filmi tjetër, regjizori më pëlqeu dhe më mori prapë. Pra, bashkëpunim profesional. Ne kemi vite, që në kohën e përparshme kemi bërë disa dokumentarë bashkë me kujtimin. Dhe kështu që arritëm. Tani, vajtëm herën e dytë, pa e parasysh se nëse nuk erë dhe më ngarku një detyrë, por duke pas në krah
një historian dhe një skenarist të talentuar, që e njohin thellë figurën, është më lehtë për një kameraman, për një operator, për një studion kreas, që të gjejë, të fletë gjithë kohën. Normalisht dëgjojmë sepse vjet që po ti shohësh në pamjen e parë, xhamiat në Stamboll duken gjithajsoj, ama ndryshojnë shumë. Në okput qafa që do të populli, vetëm nga minaret, por ne kemi gjithë detale. Dhe gjëja me bukur ka qenë, kur po vraponim se 4-5 ditë, është vështirë që të gjejsh dritën si shduhet, natyrën, edhe po vraponim, në ora hypëm një... Dhe këtë dritë bukur, Stamboll. Një tramvaj, po, ka. Ka dritë shumë, ka dritë se ka detë. Ka detin, ka detin, reflekton detin, reflekton detin, qytetin dritë shumë, ka dritë. Urat i posfori, edhe gjetëm gjënë më të bukur, shkuam, po u mërzit kë historiani Lauranti, u mërzit shumë sepse tabela me emrin Hoxha Tahsin kështë lëviz nga vëndi, e kështë ishte rëzuar, po fortuna, kështë di, edhe u mërzit, va pun pak te e këtej, me vrap gjitha me, shqiptarë, edhe në fund para e gjetëm tabelen, ishte një shkrim i mrekullushëm dhe ishte edhe në fillim dhe në fund, dhe ishte njëri shumë i respektuar dhe ishte në qendër afër urës Gallatës, nuk ishte një rrugë do si do. Ishte 500 metra nga bregu i detit, emri i këtij dietarit madh, i këtij njeri të nderuar, don që edhe nga intervistat që bën atje, të gjithë to hoxhallarët ose profesorët, se hoxhallarët quhen ato, folën me superlativa të jashtëzakonshme për këtë njeri. Dhe ne, për shembull, çfarë keni intervistuar, cilët keni intervistuar, cilët personalitete? Janë disa në fakt që ashtu, po midis të tjerave homologun tim në Stamboll që ka bërë doktoratën si që kam bërë dhe unë, a i quhet Shah Mehran Baltaxhollu dhe është një i afërm i rektorit të parë të Republikës Turke dhe a i ka bërë disertacionin për doktoratën që është depozituar, fatkeqësisht nuk është botuar, ndërkohë ka bërë gati dhe veprat e Hasan Tahsinit. Unë shpresoj me që dola këtu të veprat, të them me dy fjali që pregatiten veprat edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, edhe këtu të këne, edhe i ka pregatitur, bile për veprat e Hasan Tahsinit më ka thënë kështu që a i ka qenë një vizionar. Ka qenë madhë sa, dhe me thënë, shumë probleme, ende shkenca e sotme që ngrenë veprat e ti nuk është në gjendje t'i shpjegoj. Janë fjalët e profesorit Turk dhe ndërkoho, problemi par me cilët ka filluar konferencat të universitet kë njëri, dhe që përbën një vepër që është e para dhe e fundit në literaturën turke, është Esraria Buavat, fshetat e ujrit dhe të ajrit, që atere ju e dini sa rëndësi ka marë çështjet e ambientit edhe të ujit në kone sotme, sepse rritet njerëzimi, rezervat ujre paksohen, dhe i që atere e ka kuptuar këtë. Është një nga njerëzit vizionar në fushën e shkencës. Por, veprat e cilit të dhe të bëjnë? Veprat e ti, tani, pritën të botohen. Në të bëhen të njohura, do të bëhen. Po, pritën të botohen, unë besoj që ky vit do të jetë me një tretë korura. Filmi, veprat dhe besoj, siç kam bërë tre vullime të tilla, besoj ti shoqëroj dhe i katërti në këtë drejtim. Që janë studimin tuaj mbi figurën. Po, mbi figurën. Ja, studimin tuaj mbi figurën. 1750 faqe. Zbulesa të reja, po do ta zbulesa të reja gjatë dokumentarit përpara se të kalojmë publicitet, do të vazhdojmë bisedën. Atëre, do të fillojmë bisedën me zbulesat që keni reja që keni patur, pa mërësish nga studimi dokumentacioni, dhe pas taj do të vazhdojmë rukëtimin në jetën e këtë personalitetit. Po, edhe të semi një dygjera të reja, unë... Edhe kjo poezia u dhe shpirti, që është prak të vdekjes aji, prak të vdekjes. Mañana,
kthyet. Çfarë zbulesa shtreja patët ju me këtë figurë gjatë kohës që punuat dokumentarin, midis dokumenteve ose të papriturat sikundërse ju ndodhen në Stamboll, ato që janë zbulesat e papriturat që kanë bënë me objektet, me vendet që ju prekët. Tani Ibrahimi e tha që ishi vërtet bepasi edhe emocion rruga që mbante emrin Hasan Tasini, por jo vetëm rruga që mbante emrin Hasan Tasini. Ne gjiruam Lauranti e një të mirë vëndin, gjiruam medresen që ndodhet në Xhamin Fatih, medrese e ku ai filloi shkollimin në Stamboll dhe është si duhet hapi parë drejt pastaj për të kaluar në Francë. Ishte një nga kodrinat e Stambollit, medreseja Përkatse, e tani aty studioj, është Xhamia Fatih, nga xhamit më të bukura, shumë i bukur. Më të vjetrat. Momenti tjetër që ishte emocional, ishte xhirimet që bëm në ish universitetin, ku Hasan Tasini ishte rektor i parë. Bile unë më kujtohet që... Muzeu i shtypit tani. Lauranti ngulte këmbë që përveç pamjes për gjithme të jepnin, dhe porosive që ne kishtë dhe në kujtimi nga Tirana që plani parë, plani dytë, plani edhe ne u detyruam të bënim dhe herë edhe rolin e regjizorit. Se kishim porosit e tia, kujtimit, kam fjallën, sidomos Ibrahimi. Më mend që Lauranti ngulte këmbë që sidomos të xhironim jo vetëm fasadën, por edhe balkonin, ku ai ka mbajtur një fjalim të jashtëzakonshëm. Dhe Sami Frashëri, në një nga librat e tij, e citon fjalimin, thotë të doli, Hasan Tasini, dhe me një gojtari të pashembullt, mbaj një fjalim para turmës që e priste hapjen qenë e parë të universitetit të parë në perandorin otomane. Momenti tjetër, shumë i rëndësishëm, është dhe medreseja, ku ai kaloi vitet e fundit të jetës tij. Dhe medrese ku mblidheshin të gjithë shqiptarët, patriotët e mëdhenj shqiptar, që nga Naim Frashëri, Abdul Frashëri, Sami Frashëri, Vaso Pasha, etj. Ismail Kemali. Dhe në një farë kuptimi, kjo medrese, kjo shtëpi e tij u kthye në shkollë. Bile Sami Frashëri thotë që Hasan Tasini u bë profesori ynë. Ata ishin më të rinj dhe ky në këtë i mblidhte dhe u fliste përveç shkencave natyrës, por edhe për Shqipërinë. Bile këtu ka mundësi shumë, themun. Këtu ai ka shkruar, jam i bindur për këtë, edhe alfabetin e tij, një alfabet original, sepse Hasan Tasini ishte edhe antar i Komitetit të Stambollit dhe antar i Komisionit për shkronjat shqipe. Është një alfabet, është ky alfabeti me 36 gjerma, po është original. A ishte kundër alfabetit, a ishte për një alfabet original. Si nga veqilar. Po, dhe në faqen e pasme ka një thënje të Leibnizit, shumë i bukur thënja e Leibnizit, shumë i bukur, më jep një mua një alfabet të mirë, unë do të jap një gjuhë fort të mirë. Më jep një mua një gjuhë fort të mirë dhe unë do të jap një qytetërim shumë të mirë. Alfabetit ti për fatë të keqë nuk u praktikua, ose u praktikua shumë pak. A i bile bërë i përpjekje edhe në Natë, edhe në Filatë, edhe në Delvinë, që të njëshin me alfabetin e tia. Por, a i është nga promotorët e alfabetit të parë të gjuhës Shqipe. Moment tjetë që duhet të përmënd, është xhirimet që bëm në Urën e Gallatës. Në Pampami këtu, shumë të bukura, të vjetra. Ishte para muzgut, ju folet për dritën e Stambollit. Stambolli është nga qytetet e çuditshëm që ka një ndriçim të veçantë. Duket sikur ndriçimi vjen sa nga toka, aq edhe ka qielli. Dhe ka bërë xhirime të shkëlqyera. Shkëlqyera. Në Ibrahimi, po jo vërtet, sepse atë duket nga pamjet, duket pallati perandorak, duket xhamia, duket pjesa Viola, gjithçka, perash i lagje ku shkonte ky, lagje evropiane. Ema na besoni ne ishim edhe producenti, ne vraponin në Stamboll me një lloj ankthi në gjurmë të Hasan Tasinit. Dhe jam i bindur që xhirimet janë shumë të bukura dhe jam i bindur që spektatorët shqiptar kur të përfundojë filmi do ta bëjnë pres pikërisht këto xhirime duke zbuluar anë të reja të jetës dhe botës së Hasan Tasinit. Ja ta grishim pak teleshikuesin. E di që është e shkurtër koha. A mund të flasim për të gjitha ndikimet, studimet dhe veprat që ka bërë Hasan Tasini, që do të në astronomin, psikologi, filozofi, alfabetin e kuptuan, fjalimet e ti të famshme, raporti i ti, dhe së do mos raporti i ti me Shqiprin, dhe pse jo të mos kurizojnë pak edhe ambientin familjar, në cilin a i është rritur dhe e di që janë shumë gjera, por bashkas nga Enveri se përmendi disa profilet të ti. Unë do të qëtonja më tutje me qënë se kanë të bëjnë dhe me profesionin ti. Unë jam i filozofis, doktor shkencave filozofike, por duat të thejmë, Hasan Tasini ka qenë psikolog,
1879, kur vunti ishte të themelet, që 1870, e kam këtu, ja kam një liber, që është për historinë e mendimit modern turk sot, dhe aty a i thotë që 1870, do më thënë, është shtypur psikologjia si vepër e tjera. Dhe këte e them prerë të parë këtu. Tjetër, aq vlerë ka për historinë e mendimit turk, sa ja ku e kini Asantasinin këtu. Nga 12 përfaqësuesit më të shquar, është ai dhe shoku i tij ngusht, Munif Pasha. Kur është çelur universiteti, ka qenë ministri i kohës, në 1869, u qenë liceu i Galatasaraj që njifet edhe sot, liceu francez në Stambol, njëkohësisht, pa, një vit më pas u qelë universiteti. Është qelur në shkurt, më 12 shkurt të vitit 1870, inaugurimi sa ju qelë 1869, foli ministri kohës, Safet Pashaj, foli kryetari i këshillit lartë të arsimit, që është ky figura e dytë Munif Pashaj, shoku i ngushtë i Asantasinit, që kujdes dhe në vdekjen e ti, dhe masandaj foli vetë Asantasinit. Përse, cili ishte ndikimi, ose ndryshimi që soli në këthim nga Franca, sepse aty kemi metu në rukëtimin e ti? Ndryshimi ishte ky që Asantasini, pasi u pajis, si thua është, ai nuk qenë një student i thjesht, ai një u të sistemin arsimor frances, studioj ato, si thua është, në shkencat natyrore dhe shkencat shoqërore, ndërtimin e universitetit, Sorbonës e tjera, bashkëpunoj ngusht me Ministrinë e Arsimit të Francës, sepse modelin e saj aplikuan edhe në Paris, në Stambol, dhe pasaj me dekret sultanov, më 8 prill, si që emërojt këtu për shumë rektor, ledzojnë kushtetutën tani, më 8 prill të vitit 1869, a i me dekret sultanit është emëruar rektor i universitetit të parë. Do më dhënë, pa filluar universiteti në shtator, ky që në prill u emërua, dhe u mor me pregatitje në universitetit. Mbas andaj, mbas ju bën pregatitje studentët, regjistrimet e tjera, u qelën, 4 fakultete, universiteti, edhe për shkenca natyrore dhe për shkenca shoqërore i letërsisë e tjera, juridik, edhe për shkenca të natyrës, midis të tjerave, në 70-ën u bë, në shkurt u bë inaugurimi. Aty morën pjesë figurat më të shquara të perandorisë osmane, ishte një ngjarje jashtëzakonshme, çelej universiteti i parë në këtë perandori e tjera, dhe në krye të saj vije pikërisht kjo figurë e jashtëzakonshme. Përfituroni universiteti një perandorie të tërë, që shtrinë tre kontinente. A mund të ndalemi pak pikërisht në jo, për veprën e tia, i dhenë bas astronomisë, i dhenë bas shkencave natyrore, qëfar reagimi kishte në flitet dhe për një eksperiment që ka bërë dhe kjo është paragjykuar, ose se natyrisht të figura kam patur dhe kundërshtit e tyre? Universiteti nuk pati jetën e gjatë, për vetë me arsye sepse përfituroni, ishte një diferencë midis shkollës mesme, e cila kishte karakter fetar, krejtësisht fetar dhe ishte në dorë të fesë të Shehi Islamit të kohës, figurës më të madhe të fesë, dhe nga në tjetër kërkoj të kryoj një universitet laik. Përfituroni tani, softët, nëzënsit talebetës, nëzënsit e medreseve, duhet të mbushin këtë universitet. Pra kishte një disproporcion. Dhe midis të tjerave, në burimet e ndryshme që kam parë, midis të tjerave, universiteti, të më dhënë ky eksperiment, jo eksperiment, po universitet që u krijua, dështoj për të vetë me në arsye sepse studentët nuk ishin në nivelin që kërkonte universiteti. Sa do që a ju uap me imbështetur nga qeveria osmane dhe me gjitha beneficet edhe ndërtesa bile, undërtua ishte ndërtesa e dytë që ngrije për universitetin kjo, e para ngritë 125, pas ta ju ngritë dhe kjo edhe ishte ndërtes shtetërore, është një gjë interesante që duhet të themë, që ajo ndërtesë vazhdoj si Ministri Arsimit ku punojë në Infrashëri, dhe sot është Muzeu i Shkypit, vazhdo në të egzistojë ajo ndërtesë, ashtu si medreseja e Asantasinit është librari dhe direktohet nga Ministri Arsimit të Turqisë, dhe shiten libra shkollorë. Më vjen mirë që përjetohet, jeton edhe është pranë valiu të Stambolit, do më të qendrës, por më zgjatëm me këto, duhet të themë dy fjalë, midis atyre, foli Asantasini aty, dhe foli Thelbi. Pra jemi në inaugurimin e universitetit. Ishte në inaugurimin e universitetit, foli para qindra i qindra vetëve, jo vetëm student, po dhe personalitete dhe populli kohës, dhe aty mbajti një fjalim të zjartë, që lambresa të kata, dhe e kam byllur me këto fjalë. Të ecim në shekullin tonë, që është shekulli i arsimimit, dhe të hymë në universitet. Dhe si pas traditës së kohës, a i mbajti dy distik, vargje, në njerin që janë pikërish këto,
nuk po i them Osmanisë zgjatet shumë, të lexohet data e ditës së inaugurimit të mësimit, u qel me madhështi Universiteti Osman dhe i bie sipas një teknike të caktuar, e xhet juet ajo, 23 shkurt 1870, dita kur u bë inaugurimi. Ndërsa dhe pastaj kjo u gëzënt një tabel të mermert dhe u vendos mënyrjet universitetit. Ndërkohë, ai mbajti edhe një poezi tjetër që jepte thelbin e fjalimit të tij. Këtë po e lexohet osmanisht. Ej tasin, ali madam larar butar hi solen mishler dir, darul fununun ilmin in nuru, orinxilere sevindir mishtir. Që shi vjen, ej tasin, njerëzit e dijes, në këtë datë të shënuar, në këtë ditë shënuar, kanë pohuar. Drita e shkencës universitetit, studentët ka për t'i gazëlluar. Kjo me këtë e mbylli fjalimin e vetë dhe naturisht mbresat që la ky. Ndërkohë në universitet ai organizoi dhe konferenca për popullin. Dhe konferenca e parë që ka filluar është konferenca e ti për ujin që përmendat që shkruaj vepra. Dhe po në universitet ai ka shkruar psikologjinë, psikologjia si shkenca e shpirtit. Si shkenca e shpirtit, kë mund të them këtë, siç u tregova për këtë përmendimin turk në fushën e filozofisë, është një asi. Ka vepra edhe në fushën e filozofisë, ndikimi i tij me shkrimet e tij në fushën e filozofisë. Ai veprat e tij, midis tyre, për shembull psikologjia është traktat filozofiko psikologjik e tjera dhe mund të them këtë. Ai është figura, theme, domethënë, është një asi i psikologjisë, historisë psikologjisë shqiptare, të psikologjisë turke, dhe njëkohësisht ai mbahet si rektori i parë i universitetit, figura, një nga figurat e para të arsimit të lartë, figura e para e lartë e arsimit turk, dhe njëkohësisht mbahet dhe si një nga figurat më të shquara të shkencës turke, dhe njëkohësisht një nga figurat më të shquara, qoftë të rilindjes shqiptare, qoftë dhe të rilindjes turke. Kjo do përbënte një kapitull në vete, por mund të them që nxënës të tij ka qenë dhe Namik Qemali, që është figurë qendrore, domethënë dhe me origjinë shqiptare, njëkohësisht është një figurë tjetër, Shinasiu. Me këta i ka bashkëpunuar dhe në Paris. E nuk besoj se kontributi i tij me Shqipërinë fillon dhe mbaron me, pra, a mund të shkojmë në gjëra më vepra, më konkrete për sa i përket raportit me Shqipërinë, pra, ka pranë figurat të rilindjes, bëhet mentori i tyre, dashur pra dashur. Bën përpjeket për një alfabet origjinal, pra për një gërmë origjinale. E si shkon më te historia dhe raporti? Edhe ndoshta edhe momenti kur u gjykua, sepse një person që vjen nga një edukat orientale, vjen dhe do të thjellë sekondës të ju thatë, bashkë me vetën e tij dhe të gjithë një tjetër lloj edukate, tjetër lloj ndërtimi, tjetër formë drejt tek laike në një vend absolutisht fetar. Teokratik, duhet ketë pasur përplasje. Përplasja bilej ka qenë me qarqet konservatore, qeveritare, njëkohësisht ka qenë edhe me qarqet fetare. Ka qenë një nga përplasjet më të rënda dhe po të ishte njëri tjetër në vend të Hasan Tasinit, a ishte do ishte dënuar me vdekje. Por ishte një figurë kaq e madhe dhe kaq do të thënë që qëndronte në kryet e elitës turke, bile dhe pasi psoi këtë, ai ishte figura që zbukuronte sallonet. Sallone ka pasur jo vetëm Perëndimi, por shoku i tij i ngushtë, për shembull, kishte tre sallone. Ka pasur në Nuri Osmanie, ne kaluam aty, do të thënë në Beyazit, në qendër, ku është dhe pazari i Floririt, në qendër të Stambollit, në zemrën e Stambollit, ngjitur me universitetin, ka pasur edhe dy në pjesën aziatike. Dhe sallonet e Menif Pashait mbledheshin dietar dhe të lindjes dhe të Perëndimit. Dhe në krye të tyre, personi i cili, si thua, hynte në debate, ose njëkohësisht jepte mendime e tjera dhe vije në krye të vendit, ka qenë Hasan Tasini. Duhet të them edhe dy fakte të tjera që pak janë të njohura. Hasan Tasini, kur ka qenë ministër miku i tij, ky ka qenë ministër edhe kur ka qenë Naim Frashëri në Ministrinë e Arsimit, ka punuar, ka qenë me rangun deri zonës ministër, ky ka qenë për 9 vjet Munif Pasaj, shoku i ngushtë i Hasan Tasinit, pikërisht Hasan Tasini, pikërisht bashkë me këtë, ka dhënë një kontribut original dhe të jashtëzakonshëm në edhe në historinë e mendimit turk, por njëkohësisht edhe si veprimtar të shquar, qoftë për arsimin shqiptar, qoftë edhe për arsimin turk. Ja, mund të ndalemi? Jo, profesori i shpalosi, po juve e filluat emisionin me pamjen nga Parisi.
Në filmin dokumentar, në skenarin, unë pak në si skenarist, po edhe regjizori, pa dyshim, kur të bëj montajin, do t'japi raportet e Hasan Tahsinit me Parisin. Ka shumë rëndësi jeta e ti në Paris, ka shumë rëndësi vërimtaria ti në Paris, sepse ai Parisin e shikonte si qytet të kulturës, të iluminizmit, dhe ai ishte dishepulli i iluminizmit francez. I njihte shumë mirë ata. Ai figurë që vjen nga kultura orientale në momentin kur thotë kultura perëndimore dhe lindore. Dhe solli, dhe solli, dhe ai për 12 vjet, për 12 vjet ai ndoqi përveç Sorbonës, ai shkonte në observatorin e Parisit. Ishte në kontakt me Leverien. Nga me shkenstarët më të mëdhenj të kohës, dhe mendoni tani se ai ishte një trup i gjatë, Bile Laranti me shakam thonte që sa dilte Hasan Tahsini në rrugët e Parisit, vajzat, sepse ishte një trup i gjatë, veshur bukur, për të folur për këtë jetën e ti personale që thatë ju, ka apo s'ka rëndësi, ka dyshim ka rëndësi, sepse edhe kjo është pjesë e botës tia. Ai shkonte, më në mend tash, një vinte nga qendra perëndorisë otomane dhe ndiqte leksionin në Sorbonë, shkonte në observatorin e Parisit, kishte miq më të mirë, studiusit më të mirë, më të zë të kohës në Paris. Shkonte në një kafe Vachette, quhet ajo, është po, në Paris. Po, ku mlidheshin. Është që me filozofin Condorcet nga viti 1600 ajo kafe, dhe aty mlidheshin akademikët e kohës, shkrimtarët më të shquar, poetët më të shquar, bile ka një sinonsens se s'dua të vonoj, po midis të tjerave, ky vinte me sarrek, nuk e pranuan. Atëherë u vesh me roba la frënga, dhe kur e njohën pastaj u krijua një moment që zbuluan të ky njeri i lindjes, që ishte një shkencëtar, i përmasave të tyre ndofta dhe mësipër, dhe pastaj nuk bëheshin merak, se në fillim nuk e përfillën, se vinte me sarek edhe me atë gjyben, apo vinte me roba evropiane, a ju bë një pjesë e tyre, dhe i quanin një ekscepcion të lindjes që ishte si ata. Thjesht e studioj astronomin për dijet vetat, apo ka kontribute edhe në këtë fushë? Jo, ka kontribute, ka një 4-5 vepra në këtë fushë. Midis të tjerave, ka dhënë bazat astronomis, por aji e ka bërë me qëllim që të divulgativ, do më thënë, për masat e gjera, e tjera, ka lojtur një rol që e ka lojtur një francez, Fenelon, do më thënë, më vonë, 20 vjetë pas Tahsinit. Ky këtë rol e ka bërë që më përpara, dhe ndërkohë ka disa aparatura astronomike, një prej tyre ka dalë në perandori, pra arsimin turk dhe shpërndarë në të shkollat e perandorisë. Jep të artën e ujeve mbi perandorinë Osmane. Ndërkohë ka dhe disa të tjera, ashtu si që kishtë dhe orën djelore, të medreseja që të tjirua. Ke medreseja që, po, ke medreseja të tjirua. Dhe kupola, e gjirua një kupola. Jo, e këshim prishur atë. Vëndi po. Ishte vendi aty katror. Në kamera të gjian apo jo? Natyrisht. Në banesën e tij, me qira fjala. Nuk do të pa qenë. Është origjinale, ishte rën, kurse shkolla ishte mrekulli, duke qenë librari, ishte kthyer në qendër siç e meritonte emri e hoxhave dhe runi dhe ishte 20 metra afër Baliut Stambollit. Donë ishte një rrugë në rrugë të rëndësishme. Qoftë rruga me emrin, qoftë kjo shkolla. Një dhe zot e le pa përmendur në vitin e kaluar, një vjet përpara që shkuam në Stamboll, xhiruam një vend, një medrese me nxënës nga klasa e 5 deri në 8, 7-8. Kur i tham që jemi shqiptar, po xhirojmë një film, por ato ishin fëmijë, nuk dinë, profesori po. I tham, ato usulën drejt kamerës gjithë dhe bënin veprime shumë të bukura. Edhe ngjela shumë i kënaqur, na lejuan të xhirojmë dhe pa leje, me kuptimin e përgjithësi në Stamboll ne ndjejmë vështirësi, sidomos nga universitetet private, të cilat duan të mos i xhirosh mbrënda, ti xhirosh. Megjithatë, don me vështirësi edhe për ty. Do, nëse kjo ndodh. Ti do të vetë ndikimin ti. Tani mund të flasim pak për jetën private, sepse e nisëm pak ai që kalon te djaloshi, i cili të cilin e adhuronin vajzat ose do ta pëlqenin. Përse jo, të mos të dalim pak dhe për sa ka bërë jetën e tij ndryshe nga gjithë le të themi sistemi i organizimi morali i Stambollit, natyrisht duhet të ketë edhe zgjedhje personale. Ka patur dhe zgjedhje personale pak sa... Dihet që kjo është më pak e ndryshuar, por mund të them këtë. Në librin e Abdulrahman Koçukut, midis të tjerave, i jep raportet policisë franceze, do më thëmë, duke qenë diplomat, natyrisht, në atë kohë, Ministria e Brendshme, janë raportet sekrete, që është ndjekur nga afrëve printarie e ti. Për shembull, ai dilte Busenës me këtë miku në vetë, Selim Sabitin, do më thëmë, i kishin të zakonshme, bile i ka kushtuar dhe një poezi kësaj, shëtikjeve në senë. Ndërkohë, Hasan Tahsini ka qenë i tillë që
luan të rolin e imamit, ka qenë njëri ishakasë, ka një mori anekdotas që flasin për jetën e ti. Ai ka bërë normal jetën që bënin edhe parezienët, për shembull, Asan Tasinin e shikoi një Sabu Senës, ashtu shkonte edhe në një bilardo. Mirë po, personalitetin me të cilët luan të tjera kanë qenë njërës që janë njërë, më vonë kanë qenë personalitetit Turqis, ose përshëmë mund të themi një rast, a i ka yrë në kishën e Shën Pietrit në Romë, dhe ka thiru Rezanin, përfituroni tani kisha katolike, me madhe, dhe aty, naturisht, a i si besimtar, po e ka bërë shpje Zotit, është ajo, dhe ka bërë një diçka të tilë. A i ka qenë shëqëru si një poetit math turk, Abdullah Kamitit, që më voni ka kushtuar një legjit të dytë veç Naimit ton, dhe në këtë, a i ka dhe mësime këti. Ky ka qenë djali një ambasadori të shquar, e tjera e tjera. Ndërko, aty, pastaj ka një jetë të pasur, kanë vizituar muzet e ndryshme të Italisë, bashkë me këtë familjen e ambasadorit, dhe një studius italian, një artikull të veçantë, po s'na lejon në vendi këtu, a i tregon ku kanë qenë, do më thënë, në Firenze, në Romë, në vëndet e ndryshme të Italisë, para se të mbrinin, kjo ka qenë në udhëtimin e dytë. Pas në rëpërjes e parë, në të dytën a i emërohet imam në ambasadën Osmane, imam në atë kohë ishte si kur tishe sekretari parë i ambasadës. Dhe në takimet diplomatike që bënin, a i ka marrë deri takime me presidentin asaj kohë, ose me parendorin asaj kohë, që ka qenë Napoloni III, nipi Napolonit më. Besimtar, për gjithësi edhe në shumë bashkenzë, që do të gjyra duhet i vërtetonte dhe pastaj thoshte nëse janë vërteta ose jo. Shkon do të shumë të faktoheshin gjyrat, nuk është se ishte besimtar i pa motivuar në kuptimin midis shpirtërores dhe asaj që ekzistonte dhe përparimi për progresi. A i gjithmonë ka parë nga progresi, ka parë nga përparimi, ideologjia e ti e sa e luminizmit, po ndërko nuk kanë munguar dhe rrymat më të fundit, përshumë pozitivizmi, i ka njohur kjo. Dhe në këtë drejtim përshumë thot Rizat e Fiku, thot a i ka njohur John Stuart Millin, August Contin, tjetrin e tjetrin, edhe është pasu si tyre në disa drejtime. Dhe më thënë, ka qenë një figurë, si të ashtë e kompletuar, një figurë që rallë mund të gjesë sot. Përshumë sot mund të keshë, o në fushën e shkencëve naturore e tjera, kurse Rilinda si tanë kanë të veqëri, Asan Tasini dinte rreth 12 gjuhë. Do më thënë, jo me ato standart që kemi njohur në Tasini. Dhe po do them dhe një fakt tjetër, edhe një fakt tjetër ka qenë kryeinspektor i biblioteka, për një kohë kryeinspektor i bibliotekave të tërë perandorisë. Fjale e fundit. Jo, raportet e ti me Shqiprinë do t'jepen film. Do t'jepen, pra, e kur ka ka shumë pytje në që ka kontribuar këtë, që kontribuar të ka dhe në Asan Tasini për Shqiprin. E para raportet me qytetin e Shkodrës. A i shkoj i vogën në qytetin e Shkodrës dhe është në këthyrë prapë në qytetin e Shkodrës dhe di që është shtëpia ku ka jetuar Asan Tasini në Shkodrë, kanë dejtur. E dyta, raportet me Tiranën, me Said Toptanin, e ka patur mik. Me Kristoforidi. Kristoforidi, gjithashtu, e ka patur mik. Raportet e ti me Beratin, raportet e ti me jugun e Shqipëris. A i ka takua në vitin 1874 mos gaboj për datën, në një frashe, një cili ka qenë doganier, kërët doganier në Sarandë, dhe në Delvin, bile ka një raport të konsulit të francez Dozon, lidhur me arestimin, a i ka një raport lidhur me arestimin a Asan Tasini, sepse të jetë para popullit aqik, po flasëm shumë Shqip, dhe përdojnë fjallë turke, aqik haptazi, në mbrojtje të qështjes komptare shqiptare. Jemi në prak të lidhë shqiptare të Prizrenit, pra jemi në vitin 1874, arestohet, qohet në burgun e Janinës, mbajt pak dhe kthehet prapë të Stabol, futet në burg dhe është ndërhyrja e ministrit të brendshëm të kohës, Ismail Kemalit, që eliron nga burgu. Do t'jepen këto në film. Tani, ne mendojmë me që është 100 vjetori, mendojmë dhe do t'a realizojmë. Besoj shtatori të orë, në prakt 100 vjetori. Dhe ndërkohë do t'jepen edhe veprat të tjera. Po, edhe veprat e Asan Tasinit, edhe vullimi 4, besoj, plus edhe filmi. Mendojt. Mendojt. Shala realizohen, po besoj që të arijet kjo, po ajo që shpresoj më shumë, me qenë se mund të dalin dhe në Turqi, mund të dalin dhe në Shqiprin, dofta edhe, si shkan dalë dikur, përshëm i ka botuar veprat e Samiut, dhe e Prishtina, edhe Tirana. Êshtë të ndodhe dhe ju falenderoj, unë për joja falenderime dhe me tja u lejuve fjallën e fund, falenderoj që ishën dhe që ishën studio dhe juroj suksese në së dëmët në realizimin e planëve tuaja ta. Falemderit, po, jo më ngeri një merak, nuk e dita një qofë se kemi. Êshtë një poezeti, unë dhe shpirti. Dhe unë nuk do të flasë, pra ju do të mbjullë një panel. Êshtë në momentet e fundit jetës ti, është shumë plak,
dhe ka shkruar një poezi të shkëlqyer për mendimin tim. Shpezi I shpirtit tim kërkon të ndahet nga banesa e paqëndrueshme. Ka fazi I vjetër nuk I mjafton më ky trup. Priret ka qenje vetmisë. Kërkon jetën e amshurshme. Mës fundi mërgohet nga petkat e vjetruara e trupit, pasi dëshira e fundit është bashkohet me Zotin. Kërkon të lartësohet në botën hynore ku ka kthesën. Mëngjes e mbrëmje po ngushtohet hallka jetës. Shërimi më I shpejt është, shpejto të pendohesh pasi të vdesësh. Faleminderit. Shihemi pas pak.